Gjubleta, kjo veshje që diku është trije në pelgun e Mesdheus, ndodhet e ruetur dhe e trashëguar në Alpet e Shqipërisë. Nëntori i këtij viti shënon 2 vite nga pranimi i artit të diebërjes së saj në UNESCO. Digitalizimi i këtij procesi shikohet si një domosdoshmëri për ta ruetur dhe promovuar akoma më shumë këtë trashëgimi kulturore jo materiale. Kena bërë një projekt që lidhet posaçërisht me digitalizimin e diebërjes Gjubletës, një domosdoshmëri për ta realizuar në mënyrë që të jetë diçka, një dëshmi e gjallë që ruan në thelb diebërjen e Gjubletës, e cila është e vetmja që ka shkuar në UNESCO. Mbrojtja e Gjubletës kërkon patjetër edhe ndërhyrjen e institucioneve shtetërore, pasi nuk mjafton vetëm angazhimi nga grupet e shoqërisë civile, shprehet shkurtaj. Unë vazhdoj të kërkoj, të luboj për sa i përket gjetjes së mënyrave për ta bërë të mujtën digitalizimin e Gjubletës. Sigurisht unë do ta bëj, por ajo që unë kam kërkuar më së shumti, kam kërkuar ta bëj nëpërmjet Ministrisë së Kulturës, sepse ajo ka nevojë edhe për një vulë shtetërore të mbrohet edhe të përqohet si vlerë e shtetit shqiptar. Procesi digitalizimi do i vinte në ndihmë një projekti akoma më mallor, siç është ai ngritjes së një muzeu dedikuar Gjubletës. Kjo është një nismë që vërtet ka filluar, ka një kosto, por që duhet ta çojmë deri në fund sepse është e vetmja mënyrë për të realizuar. Me Gjubletën është i lidhur një prej ritualeve më të njohur tradicional të viseve veriore shqiptare, festa e logut të bjeshkëve, që mbahet çdo vit në qafën e Predelecit në Malsinë e Madhe.